siç edhe ndoqët në seancë gjyqësore, isha i vetmi i paraqitur në sallë për të ndjekur çështjen gjyqësore të pas akuzës bërë nga një i dënuar për trafik droge në ngarkimin tim. Për shkak të mungesës avokatëve, po dhe të një pjesëtare të trupit gjykues, seanca u shty për të anën e datës 18, pa diskutim që vonesat dhe sorollatjet në sistemin e drejtësisë janë të pranishme dhe të përreshme për çdo qytetar që kërkon të marrë drejtësi në dy herët e gjykatave, për shkak të gjithë kolapsimit në cilin ndodhet sistemi, po dhe të përplasjes tashmë të ditur për artën e re gjyqësore. Ankimi është i plotë, janë që të gjithë elementët që janë bërë edhe publik në lidhje me atë që nuk ka pasur një vepër penale. Në çdo gjykatë, prokuroria dhe ai që ka bërë ankimimin duhet paraqisë provat për të fajsuar atë që akuzon. Në rastin tim unë kam paraqitur prova për të kryesisht për publikun, për të paraqitur para publikut dhe për të provuar pafajsinë time, ndërkohë që prokuroria dhe gjyqësori duhet të provonte fajsinë në këtë rast. Jemi në një rast që duket sigurisht në një çështje e koklavitur, është e thjesht fare, është kallëzim që nuk është bërë as kallëzim penal, unë nuk kam bërë formalisht një kallëzim penal në gjykatë, kam bërë një denoncim publik për një të dënuar me 7 vite e 4 muaj burg, i cili prej thuajse 10 vite shitonte i lirë në Shqipëri për shkak se kishte mbrojtjen politike të vllajit vet ish ministri i brendshëm në atë kohë. Pjesa e investigimit gazetarit është jo vetëm e provuar, por është tani më e njohur për publikun nga përgjimet zyrtare të prokurorisë, se si të gjithë drejtuesit e lartë policisë së shtetit, nga drejtori i përgjithshëm, ish drejtori i policisë së Fierit, ish në drejtori i policisë së Fierit, apo dhe prokurori në atë kohë, ish prokuror tani Gentian Osmani, ishin të përfshirë një çështje ku kërkonin të involvonin si një dëshmitar të rrem dhe si një person i cili kishte kryer zërin për llogaritë të Agron apo Agron Xhafajt, një personazh që sot edhe në gjyq i ka marrë paratë e veta nga qeveria, siç dalin edhe nga përgjimet dhe nga komunikimet e policisë, dhe sot ishte dakord edhe me burgun që kishte bërë, pra kishte mbyllur historinë, u troq sot në gjykat. Kërkesa e tij ishte që nuk kishte as ankimimi, ishte i kënaqur me burgun, ishte i kënaqur me paratë, tani është dënuar për nga mediat për dënime të tjera për vjedhje. Nuk është vetëm ky dëshmitar i rre, është edhe një personazh tjetër që për ta rikthyer në memorien tuaj dhe të publikut i panjohur dhe i paditur se çfarë përfaqëson, një person i do ta them për shkak se është në dosje, një person i njohur si Agron Hyseni që prokuroria dhe policia kërkuan që ta fusin në të sigurisht Agron për Agron për ta përfshirë si dëshmitar të rrem. Nuk u kuptua pse ishte, nuk kuptohet as sot pse është. I çum vetë aktin e ekspertimit për të vërë sikur ishte një Agron tjetër, por nuk ishte asnjë gjë të ngjashme. Zëri sipas aktit ekspertimit britanik është i ngjashëm me zërin e të denoncuarit prej Partisë Demokratike dhe prej meje në emër të Partisë Demokratike. Ajo që është për t'u theksuar është që ditën pas denoncimit bërë nga selia e Partisë Demokratike, të nesërmen e denoncimit, i akuzuari vllai i ish ministrit të brendshëm shkoi për të kryer dënimin e tij në Itali. Prokuroria dhe organet proceduese nuk bënë atë që duhet bënin, ta izolonin dhe ta mbanin këtu për të bërë hetimin e plot për trafik droge, duke u marrë me denoncuesit, me mua, dy deputetët e tjerë në atë kohë që denoncuan, por edhe me gazetarin investigativ Jetmi Rotashe. 5 vite, është ai qëndroni ju dhe Partia Demokratike të gjitha akuzave që keni bërë në vllai ish ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj dhe vendës në të bandë në të rësave në fushit të këtu fakti se është bandë në të kërë në kërësit e nani. Normalisht da të qëndroni sërish atyre qëfar keni tënë publikisht edhe këtu në apel? Një, jo vetëm që i qëndrojmë, por fakti i jetimeve nga prokuroria dhe i përgjimeve të bëra në atë kohë nga prokuroria krimeve të rënda, ish prokuroria krimeve të rënda, faktoj plotësisht ato që ne denonconim dhe u përfshi akoma më shumë gjithë struktura shtetërore në atë kohë, e policisë shtetit e prokurorisë dhe shërbimit informativ për fatë keqë në një moment caktuar, për të mbrojtur trafikun shtetëror të drogës të kryer në mbrojtjen e ish ministrit të brendshëm, deputet aktual e Partisë Socialiste, i cili jo vetëm atëherë në atë periudhë nuk ishte ligji barabartë si për gjithë tjerë, po dhe sot e kësaj dite ju mund ta komunikoni, un kam marr shkresa zyrtare, megjithëse është subjekt klasik të i aktit normativ që njihet në publik si OFL, nuk ka ende sot një hetim pasuror për
Fatmir Xhafën si vllai i një subjekti të ofelës dhe as për vllain e vet. Pra duket që ligji, siç edhe e kemi bërë publike, nuk është i barabartë për gjithë. Disa janë më të barabartë se tjerët, disa janë më të fortë se tjerët, mjafton të kesh pushtet, mjafton të kesh lidhje me Partinë Socialiste. Ai është person me gjykata e Apelit, ja ka pajtë dhe në kundër të nëse bile të kushtosh fundimi i shkallës parë do të zbatoni atë. Që do bëjë do i vëmë përpjet. Po s'ka diskutim që çdo vendim gjyqësor i gjykatave do të zbatohet. Unë jam duke thënë atë që me fakte dhe me prova që nuk ka gjykatë që nuk e merr parasysh. Po ja u them faktin tjetër që prokurorët, që të gjithë, po edhe gjyqtarët që është marrë me çështjen ose janë larguar nga vettingu ose kanë vendosur rreqe, janë që të gjithë që në atë moment caktuar për shkak se njihej si krye reformuesi apo si babai i reformës në drejtësi, personi i përfshirë dhe njëri me pushtet politik si ministri i Brendshëm ka pasur ndikimin e vet për të dhënë një vendimarrje të caktuar. Sot ata nuk janë në sistemin gjyqësor, çka i bën edhe të paragjykuar në vendimarrje, por pa diskutim që kjo çështje do të shkojë në të gjitha instancat gjyqësore dhe unë jam i bindur nëse do të ketë, jam i bindur që do të ketë një vendimarrje për pafajësi, sepse nuk mund të ketë dënim për denoncim publik. Unë detyrën time si politikan për të mbrojtur interesin publik e kam bërë dhe madje kam arritur që nëpërmjet denoncimit të arri rezultatin duke larguar një person të dënuar me vendim të formës prerë dhe për të kryer dënimin. Pra kjo është e qartë. Çfarë do të ndryshoni ju? A mendoni dhe personi se mund keni shfrytzuar nga prekja e zotit dhe i ashtuar të babale, apo vazhdoni të funduni të njëjti version, si kur se ditët e para, kur ju shkaktua me atë denoncim të kritikë të politike? Edhe 1 milion herë të vinte, 1 milion e 1 herë do të denoncoja. Ai është një rast klasik i përdorimit të pushtetit dhe i mbrojtjes politike që i jepet kriminalëve dhe personave të inkriminuar nga strukturat drejtuese të policisë shtetit dhe të gjyqësorit në përgjithësi. Personat që përmendi unë nuk i kam njohur kurrë, nuk ka një komunikim timin të mëparshëm edhe për logjik për qytetarët që na ndjekin, nuk ka se si mund të organizohet një kallëzim i rrem kur nuk i njoh personat, unë nuk i njoh ata personat. Nëse me mua nuk ka komunikuar asnjëherë ky zotria Ali Zoti, asnjëherë do vetëm asnjë komunikim telefonik pavarësisht tentativës bën për të asjedhë, për të pas kontakt dhe foto me policinë operacionale, të vendosur pas për të mi inkriminuar, nuk kanë një kontakt të këti loj, kanë zero kontakt, ndërko që ka 10 kontakte me drejtorët e policisë, me drejtorin e përgjithshëm policisë, me drejtorët e fjerit dhe në drejtorin e fjerit që urdhronte, me prokurorin atërë të krimeve të rënda Gjendë Osmani, dhe me politikan të Partisë Socialiste. Dhe këto janë në tabulatë telefonike që kanë ardhur prokurorinë zyrtarisht. Nga ana tjetër janë dy elementë që nuk mund të shmangë dot. Spari komunikimet e shpeshta telefonike mes të ashtu quajtur Babale apo Albert Veliu, i cili dhe të cilët në fakt janë personazhe që kanë ardhur në skenën publike prej qeverisë, ata i kanë përfshirë këta. Ka bërë një denoncim ku komunikimet e shpeshta me vllajin e ish-ministrit të Brendshëm ishin dhe janë në tabulatë dhe po ashtu nga qeliza telefonike, të cilat besoj gjatë seancës gjyqësore do të jenë edhe të plota dhe do t'i bëj publike, ndodhen në të njëjtën vend dhe qeliza telefonike nuk ka se si t'i bëj 3 njerëz bashkë, edhe Babalja, edhe Xhafaj, po ndërkohë edhe gazetari që ka bërë investigimin, gazetari Edmir Oldashi, ndodhen në të njëjtën vend që me antenën telefonike i bie tjenë tek lokali njohur i Agron apo Agron Xhafajt. Ka kaq prova të cilat e ndihmonin prokurorin dhe gjyqësorin për të bërë një hetim të plot për trafiku në drogës, nuk u hetua dhe nuk u vendos të hetoje trafiku drogës, por të montoje një proces politik ku për shpifje të akuzohem unë dhe gazetarit. Për mua 1100% janë shanset, sepse nuk kam vepër penale. Pa cila është vepra penale në denoncim. Pra nuk kam bërë krim, nuk kam bërë korrupsion, nuk kam pas në njerë pushtet, kam bërë denoncim dhe do t'i bëj në çdo rast. Ka pas shumë raste të forta publike në denoncimet e mija në këto 9 vite, pa diskutim që koha në ka dhenë të drejt po thuaj se tek të gjitha. Vedëm një javë më parë, i njëti zyrtar policie që u përfshi në dhenjen e parave dhe do t'a rikthej në memorin tuaj nëse e keni edhe me audio, se si Albert Dushi atëre ishtë drejtor policie, fliste me Alizodin në 12 e gjysë të natës dhe i ofronte para. Pra janë me përgjime zyrtarët prokuris, i ofronte para dhe i jep të urdhra. I njëti zyrtar ka bërë të njëtin gjithë në gjerë e Elbasanit.
Pra janë të njëjtët zyrtarë policie të cilët përfshihen. Në njëjtën gjë ka ndodhur edhe kur kam denoncuar kanabisin nga arat me kanabis, ku mohoi nga qeveria e shtetit, në njëjtën gjë me shumë zyrtarë të lartë të, që kanë qenë deputet apo kryetar bashkie apo drejtor në institucionet e qeverisë, të cilët janë faktuar pasaj si të vërteta. Besoj që këtë rrugë kam bërë, nuk ka qenë një betejë personale, ka qenë një betejë e opozitës. E vetmja gjë që mund të bëj dhe duhet bërë më përpara, por që nuk varej nga unë, ishte që denoncimi i kësaj afere duhet bërë një kohë të më parshme. Për shkak të drejtimit të asaj kohe të Partisë Demokratike, është bërë një kohë të më passhme që besoj që do të kem kohë që ta sqaroj mirë edhe gjatë në një moment tjetër edhe këtë. Salianji, ju e keni denoncuar këtë rast në kohën kur Partia Demokratike e drejtonte zotin Pasha. Ditën e sotme në pushtetin tuaj kanë ardhur që deputetët të cilët janë ushtruar në gradin e kryeministrit deri Isha, si diheni? Nuk i kam ndjekë dhe unë nuk kam bërë ftesa, se nuk kam qenë dasëm, apo nuk kam pas në një rast të gëzimi. Pa diskutim që unë as nuk përjashtoj njëri, as nuk ftoj njëri. Gjithse cili e ndjen vetë në përgjegjësinë politike se si po themi pozicionohet në një çështje të caktuar. Kanë qenë në seancën gjyqësore të shkallës parë, pra kanë qenë që të gjithë aty, ka pasur qëndrime publike dhe për këtë rast besoj që detyrimi është unë kam detyrimin të mbaj përgjegjësinë politike për pozicionin që kam sepse kam besuar këtë. Nuk besoj që ka në ndryshim apo marrëveshje të tjera të bëra nga ish drejtuesi i Partisë Demokratike, por për rastin në fjalë dhe për vonesat edhe për gjithçka tjetër, përfshirë edhe nëse ka ndryshim qëndrimi, duhet pyetur. Unë këtu jam edhe do të flas siç kam folur për herë me fakte, me prova dhe me gjëra konkrete për çdo rast. Kështu që ju faleminderit shumë për vëmendjen.